shkruan Sokol Pepushaj. Ilir Metës si anti-amerikan dhe si më i përfoluri për pasurinë të gjithë politikanët e rajonit, tashmë zholi i trazirave për të shtyrë hetimin pasurori ngelin duar, peshqit janë aty në rrjet dhe Meta është njëri prej tyre. Deri sot Rama dhe tër parazitët e shoqërisë kanë besuar se nëse Amerika ka mëngjesin e lutjeve si praktik rituali të shenjtë, shqiptarët kanë politikën dhe pushtetin, ishin të qetë qafirët deri tani. Sa më shumë vidhnin e nënshtronin, sa më shumë poshtronin e mëkatonin, aq më shumë ndiqeshin e votoheshin. Dështoi projekti Rama Meta Berisha Basha për një qeveri teknike dhe ndërtim portash të pushtetit, siç ka ndodhur përgjatë tër historisë së këtyre hajdutëve me damk që gjithkush i tregon me gisht. Krasitja e vëmendshme e degëve të korrupsionit, pikërisht në moçalin më të vështirë, drejtsinë, tashmë ka sekretosur e gjindosur hajdutët. Stafetën antiamerikane e merr ai që të paktën në detajet e lexueshme ngjante si më i përkullshmi, si më servili, si më laperi, si qerosi i prallave me mbret, Edi Rama. Nuk ka asnjë rrugë tjetër kupola e korrupsionit, nuk kanë asnjë shteg të hapur ato katër klanet kryesore në drejtim të 20 familjeve kriminale shqiptare që dominojnë aktivitetet dhe jetën, ndaj Rama apo përdor zholin e Metës kundër amerikanëve në mbrojtje të sojt hajdutëve, por me një ndryshim të dukshëm. Nëse Meta është hapur anti-amerikan, Rama bën sikur është thjesht vetëm anti-Trump dhe jep vetes rëndësi, si Medemek është njeri që ditë gjykoj dhe të mësoj edhe popullin amerikan si të votojë, të ndjekë edhe këshillat e taulant ballës apo pullum piperos. Nëse amerikanët nuk e dëgjojnë këtë pallosh dhe votojnë Trumpin, paçin veten në qafë, thot ky çyryku që zholin e zhyt në koronavirusin që po jep shpirt tashmë, dhe me këtë idiotësi rreket të shtyj burgun për gjithë sojën e hajdutëve. Është e çështë koronavirusi për njerëzimin, nuk i hyn fare në vëmendje sultanit të Surrelit. Dikush në Shkodër me një çaj në tavolinë sot në mëngjes i qante hallin Ramës se kurba e të kapurve nga lëngata e virusit është 10 fishuar në Shqipëri, por rritet në Kosovë dhe Maqedoni. Dikush tjetër i tha se kudo ka shqiptar ka hajdut që rreken ta izolojnë popullin dhe të shtyjnë arrestimet e peshqve të mëdhenj, se bota po hapet, po normalizohet jetesa dhe ekonomia. Agresiviteti i pandemisë infektuese po udhëton drejt zerimit, por idioti socialist vazhdon të përmendësh me shifra si të piperos. Ekspertët më në MNZ të Globit tani më artikulojnë për një sekuencë gjenetike të koronavirusit të diagnostikuar tek njerëzimi deri tani. Njihet që në vitet 60, pandemia edhe sipas deklaratave të bujshme të presidentit amerikan Donald Trump nuk është e pazakon, nuk është mbi forcën njerëzore për përballje të suksesshme. Është thjesht një koll, një temperaturë, një tip astme apo tip diareje. Kjo është e vërteta që e thot dhe e përjeton gjithë bota, apo jo? Po ky Edi Rama, megjithse nuk kemi as vdekje as dikënd që dikush njeh që ndroi jetë se e kapi koronavirusi, pse shqetësohet kaq shumë dhe kërcënon me izolim popullin e vet? Ktu nuk ka hieroglife kineze që ti deshifrojë një piktor pa asnjë pikturë me emër. Abuzimi me pushtetin dhe shtimi i dozës së seriozitetit përmbi ato raportet fragmentare nga ana e amerikanëve për sekuestrimin dhe arrestimin e peshqve të mëdhenj, ka thartuar çorbën në kazan, i ka dhënë ngjyrë tjetër besimit popullor, ka hutuar e mjegulluar me turbulenca potente radakët e pasanikve që nuk din nga t'i çojnë apo t'i fshejnë milionat, duke u shpuar komerdaret e shpresave. Janë shumë llogari bankare apo offshore nën hetim dhe të bllokuara sot. Janë këto para e djersë popullit shqiptar e grabitur nga milionerët e politikës dhe pushtetit, të fshehura si pasuri me emra reale shumica anonim. Të e din dhe e ndjenjë, jo vetëm Meta, Berisha, Monika, Luli, Adriatiku, Xhezairi, Ederit e Fatmir me Diu e Yllimanjani, që bën shenjë si yll nëpër studio televizive. Të mermetuara me para krimi, por edhe Edi Rama që ka dal hapta si anti-amerikan dhe mbrojtës i gjithë fisit të hajdutëve. Primitivizimi i eunukëve ka kapur vetëm atë që kapet. Paran dhe skleverit, të tjerët, populli, kërkon gjën e vetë, sekuestro. Ndërkombëtarët janë jo thjesht arbitra, por pjesë ndeshjes. Kërkohet drejtësi njerëzore. Bundestagu Gjerman është i patolerueshëm në zbatimin e 15 rekomandimeve që janë kushte për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Këto kushte janë as më pak e as më shumë veç se sekuestroi gjithë të vjedhur dhe burgimi peshqve të mëdhenj. Kishte ditë që Meta, Berisha, Rama, Kryemadhi dhe gjithë soi i hajdutëve deri tek Petrit Vasili e Myslim Urrizi që po kruhet si të ketë majasoll nga studio në studio, e kishin ndjerë presionin amerikan mbi Komisionin e Vettingut për të mos e lejuar të dalë nga rrjeta amerikane Fatmira Hajdarin. Bën ç'bën edhe duke u shar gjoja si kundërshtari desh dhe asgjë nuk bën. Se ambasadorja Yurikime kuptoi dhe e tha publikisht se duket se të gjithë janë bashkë. Projektet anti-amerikane u sfumuan. Parashuta e presidentit humbi drejtim, u ngul diku për të mos dalë kurrë më në moçalin e heshtjes. Me një formalitet formal, normalisht dhe normal, nuk është moment ta themi u harrua apo treti Venecia dhe ato pikat qesharake. Do shkarkohet Meta apo do të shpërndahet parlamenti i krimit? Mjafton të themi se këto momente, këto marifeta i dutësh arrogant u bën avull. Fatmirën amerikanët e kishin shpallur personon grata dhe këtë e dinin të gjithë. E sërish lutheshin si gomari para ujkut, Zot bëje ëndër.
në çdo shteg. Ramës dhe gjithaj dudve amerikanët u kanë vënë dhe ka rrem, edhe ka përcyell. Ndaj janë tërbuar dhe s'kan ç'bëjnë veç se t'i kallin frikën dhe ta kërcënojnë me izolim popullin e trullosur, jo vetëm nga frika e pandemis, por edhe nga nënshtrimi ekonomik në skaj të rrezikut të mbijetesës. Po rritet fiktivisht e frikshëm numri, po dhjet fishohet madje edhe të tjerë janë në një mendje të krijojnë panik për njerëzit dhe të shtyjnë arrestimin e hajdutëve. Se po, si një e një bëjnë dy, arrestimi i Fatmir Ajdarit është edhe arrestimi i Sali Berishës dhe Edi Ramës, po arrestimi i Berishës është edhe arrestimi i Lirmetës. Me pak fjalë nuk hynë punë shumë logjik të kuptohet sot se të gjithë hajdutës shqiptarë me një prapavit të fort mediatike të korruptuar deri në miliona kundër rrymës, por vaten të trembin me virus drejtsin, forcën e shtëpisë së bardhë që po sjell ditë të bardha për shqiptarët e vjedhur e terrorizuar në 28 vite demo-anarki. Nga dita në ditë po rritet artificialisht numri i të infektuarve dhe askush nuk njeh njërin asish. Askush s'nje të sëmur nga koronavirusi i këtyre ditve, por të gjithë njohin hajdutët e të gjithë viteve, partive dhe bandave të votimeve apo me demek protestave. I kanë nga do pronat, resortet, palatet, vilat, fëmijet e tyre që bëjnë pall prej sheikësh. Populli i vjedhur shqiptari njihte edhe Fatmirën, Gjingjonin, Xhezair Zaganjorin, Elvis Roshin me 7 emra, Vangjush Dakon, Adriatic Lallën, Alaudin Malajn, Dornika Prelën, Bashkim Dedjan, por kupola e shtetit dhe politikës kishin llogaritur t'i fshehin premtimet kalendrave greke, si gjithherë. Rama dhe Berisha e din se shpallja non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit nuk është thjesht për personin në fjalë, por për të gjithë familjen. Edhe familja kryeministrore ka akuza për pasuri të pajustifikuara. Ka akuza dhe jo vetëm dhe shumë më të rënda se Fatmira, Adriatiku apo Vangjush Akulloria. Kjo është sot alfa dhe omega e gjës. Shqiptarët s'ka nevoj për kura virus, pra izolim, por ka nevoj për kura mosbesim, pra veprim, sekuestrim dhe burg për hajdutët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.